Mos thuj nuk kam nëse ki, se ta merr Allahu edhe atë çka e ki. Se tu thonë s'kam, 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 njëmend s'ki me pas. E ki nëpër kom mallin tënd. Fukarajt nëse nuk don me i dhon, mos jep. Ama çka? Fe la tenher. Mos ja kthe me të keqen, mos e përze, mos e shaj, mos e nënçmo. Wa amma bi ni'meti rabbike fa haddith. Edhe ti o pejgamber, për të mirat që t'i ka dhënë Allahu, dil dhe fol. Për të mirat që va ka dhënë Allahu, folni ve, kallxoni çka i keni ato të mira. Kallxoni se Allahu na ka dhënë shnet, se Allahu na ka dhënë familje, se Allahu na ka dhënë shtëpia, po na ka dhënë evlat. Po na ka dhonë të mirat e kësaj dynjaje, po na ka dhonë kerr, po të ka dhonë dyqan, po të ka dhonë punë, kallxoj be këto të mira, mos thuj be s'kam, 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 s'kam. Kur ki me thonë kije, kurse krejt Allahu Azze ve Xhel t'i ka dhonë.